200 vjet muzik kult në Korçë, një koncert i cili solli një repertor të veçantë të muzikës qytetare korçare dhe jo vetëm. Në këtë koncert mori pjesë ansambli i harqeve Harmonia Albanica me koncert maestër Lorenzo Rodovani. Dirigjenti i koncertit ishte i mirënjohuri doktor Eno Koço. Cili e vlerësoi këtë koncert si një ndër më të veçantët. Në gjithë këto vite ka prodhuar muzikë të bukur klasike, muzikë kulte që e quajmë neve. Në këtë rast i mblodhëm këto etapa të ndryshme që të vim në këtë koncert me një orkestër harqesh. Është shumë e mundshme, e lëvizshme si orkestër dhe që të mund ta bëjmë këtë koncert më shpesh edhe ndoshta edhe në vende të tjera. Repertori është i bukur, atmosfera shumë e pëlqyeshme, Korça është një vend i bukurive të mëdha. Pjesë të kompozitorëve korçar dhe jo vetëm erdhën në këtë koncert për të interpretuar në mënyrë virtuoze, duke përcjellë me sukses tek ardhshësit e këtij qyteti muzikën korçare.